Inspektimit dhe kontrollit të Olaf të Bashkimit Evropian, ku Shqipëria u penalizua për këtë dhe për këtë çështje duke parë që dhanë reagimet ndodha në Bashkimin Evropian, që ai është shumë i ndjeshëm për sa i përket çdo lloj situatës brendshme politike dhe ato sociale në Shqipëri, edhe sepse është shef edhe një lloj kërcënimi për vete, sepse njerëzit ikin për shkak të këtyre pakënaqësisë, pabarazisë sociale ekonomike dhe parë këtë në këndvështrimin e tyre, ato e shohin si një kërcënim, se po na vjen ky kërcënim në dyert e Evropës, një nga arsyet, dhe si i tillë ato kërkojnë edhe transparencë për sa i përket ndanë kërkesave të qytetarëve dhe të protestuesve dhe që të reflektohet në përmbushjet e tyre, jo thjesht dhe vetëm duke përcjell mesazhe apo retorik politike, për retorik politike. Dan jep një farë mënyre dan të drejtë dhe gjen jehonë edhe në këto institucione përmes edhe këtyre qëndrimeve, transparenca për përdorimin e fondeve publike dhe çdo çështje, aq më tepër këto sensitive që lidhet me korrupsionin në vendin tonë, tanë që janë çështje të ndjeshme dhe sensitive dhe pjesë e debatit dhe këto institucione që kanë bënë pikërisht me procesin integrues. Tashmë kërkesat e protestuesve nuk janë një dhe vetëm një për çështje të caktuara, por janë gjithë përfshirë, janë për tema të cilët kanë kapur dan janë pjesë e negociatave dhe asaj që Shqipëria duhet përmbush në procesin e integrimit të Bashkimit Evropian. E Zolezi, ju vetë, çfarë shihni, pra, cili do të jetë skenari i këtyre protestave dhe mendoni se do të ketë një dorëheqje të vetë kryeministrit shqiptar Edi Rama? E nderuar, me aq sa e shoh unë për dan protestën, e cila për hir të vërtetës ka dhënë disa shenja dhe maturitetit të saj në kuptimin e qëndrueshmërisë, konsekuencës së protestuesve dhe organizatorëve të saj, të cilët ashtu sot janë në ditën e 18 të tij, që për të treguar që kjo vendosmëri është e madhe dhe lidhen me çështjet kardinale që shqetësojnë shoqërinë shqiptare, dhe kërkesa kryesore e tyre është e panegociueshme, që ka të bëjë me dorëheqjen e qeverisë, si kundër edhe përmbushjen e të kërkesave të tjera që ka të bëjë me investime strategjike, me përdorim transparencën, përdorimin e fondeve apo vendimarrjes publike, si kundër edhe me paketën e maleve e tjere e tjere, që janë në thelbin e shqetësimit të qytetarëve shqiptarë nga gjithë stresat, se pjesëmarrja aty është një pjesëmarrje e, po themi, e diversifikuar, si kundër edhe vendimarrja edhe organizatorëve. Nuk është një organizim i centralizuar me një leadership, por kanë zgjedhur një strategji mozaik në kuptimin horizontal të menaxhimit të saj dhe kjo është diçka e mirë në kuptimin e asaj që mos të mbash pesa e kësaj e pesha dhe jehona e kësaj proteste, pa ajo të vazhdoj si e tillë dhe mos të kapitalizohet në interes të askujt, por në interes të qytetarëve dhe të cilët ato e kanë iniciuar dhe gjithë suksesi i kësaj proteste, mendoj që për ta të përgjigja e pyetjes është që në vazhdimi i kësaj masiviteti i protestës, për shkallëzimi i saj dhe zgjerimin e gjithë hartën e vendit, si kundër ka gjetë jehonë edhe në diasporë, dhe mendoj që protesta, skenarët e mundshëm të saj janë disa, e ca skenari më pesimist është një humbje e zbeje e saj, dan edhe dan të ketë një fat si çdo protestë tjetër, mendoj që kjo nuk do të ketë këtë fat për vetë fakti që ka kaluar testi i provës qëndrueshmërisë së saj, qoftë në aspektin e pjesëmarrjes gjithnjë në rritje para rujtjen e saj, ka bërë një jehonë duke u ndërkombëtarizuar, qoftë në institucionet ndërkombëtare, por edhe ato të cilët e monitorojnë zhvillimet në Shqipëri dhe marrin shënime përkatëse dhe përcjellin mesazhe për qeverinë shqiptare dhe për aktorët e tjerë, po sikundër mund të jetë një skenar që ky vrull dhe kjo energji e derë në këto sheshe të mund të kapitalizohet në kuptimin e një lëvizje apo një fryme, por që nuk do të dëshiroja të jetë si një parti politike, sepse kuptohet historia e partive politike në Shqipëri që lindin edhe nga këto shpërthime, gjithmonë ka dështuar për vetë fakti që ky polariteti. Politik në Shqipëri mbizotërohet nga dy forcat kryesore të janë të mirë strukturuar dhe mundohen ta mundohen ta kapitalizojnë edhe për vete këtë pakënaqësi dhe sepse prezenca e protestuesve dhe profilet dhe bindjet e tyre janë të ndryshme. Aty ka nga gjithë forcat politike, madje edhe majtas dhe djathtas edhe elektorati grup, po për fat do të ishte edhe i bekuar çdo forcë politike apo çdo kusht të cilët këtë energji, këtë elektorat të mrekullueshëm, kuptimin e atyre që ato përfaqësojnë dhe mënyrën se si artikulohen t'i shërbejë të ardhmes së Shqipërisë dhe përmbushjes atyre kërkesave të cilat ato me të drejtë i kanë shpalos dhe i kanë mirë artikulu. Dhe skenari tjetër është që don kjo të vazhdojë si e tillë, të vazhdojë si e tillë dhe mund të ketë edhe një ndërhyrje ndërkombëtare për ta bërë realitet përmbushjen e atyre kërkesave dhe mendoj që më së shumti edhe më tepër gjasë është që edhe faktori ndërkombëtar të bëjë pjesën e vet të punës në këtë drejtim, sepse ndikimet aty mund të jenë të ndryshme, në anë forcat politike të cilët mundohen ta kapitalizojnë dhe ta bëjnë për vetë atë, është një grup organizatorësh i cilët është i pavarur dhe është në kuptimin e saj që nuk ka monopolin dhe si i tillë mundohet ta mbajë gjallë dhe fort dhe këtë protestë dhe të tjerë të cilët skenari pesimist e tham që ai mund të zbehet gradualisht për vetë faktin që don të humbas edhe kohezioni i brendshëm i qoftë organizatorëve, atyre që menaxhojnë dhe udhëheqin dhe të si të tillë edhe gjithë protestuesi, qytetaria, rinia që e mbështes, të vinë një moment që edhe mund të lodhet. Mund janë gjithë farë skenarësh mund të jenë, por që koha do të tregojë. Por e vërteta është që kjo protestë për hir vërtetës ka tronditë edhe ndërgjegjen edhe vetëm qytetare, duke i bërë për vete rinin, qytetarin, gjithë pakënaqit, por edhe vetë mos në edhe forca kryesore e opozitës është e befasishme, e befasuar në kuptimin e forcës dhe energjisë që ka prodhu kjo protestë dhe duke u qenë edhe masive, e cila është nuk është pa si e tillë në gjithë historinë e tranzicionit shqiptar, që nga protesta studentore e lëvizjes studentore 90-91.